Mirëmëngjes dhe mirë se vini në Breaking. Do të jemi edhe sot bashkë për 3 orësh për përcjell të gjitha lajmet dhe zhvillimet e ditës nga vendi, rajoni dhe bota. Do të lidhemi më një herë, kam kënaqësinë të kem në një lidhje Skype në këtë moment një mik të përhershëm të Breaking, avokatin Kujtim Cakrani. Gjithashtu do të jetë me ne edhe avokati Gentian Seriani. Do ta nisim këtë transmetim me një ngjarje të rëndë që ka tronditur opinionin publik 10 ditë më parë. E kam fjalën për incidentin që ka ndodhur në shkollën Fanoli, ku për fat të keq ka mbetur i pajet Martin Cani, vetëm 14 vjeç. Sot në akuzë është një bashkëmoshatar i tij, i cili ka një mas sigurie arrest me burg, por ndodhet ende në spital. Por çdo ditë e më tepër shtohen dyshimet për një tjetër të mitur të përfshirë në këtë ngjarje të rënd. Mirëmëngjes zotrin të nderuar, mirë se vini në Breaking. Mirëmëngjes. Unë do doja ta nisja këtë bashkëbisedim me avokatin Gentian Seriani, duke qënë se është një prind i përfshirë edhe në organizimin e protestës së zhvilluar ditën e djeshme në orën 17 për para Ministrisë Arsimit. Avokat, pse ka kaq shumë pikpyetje në lidhje me këtë ngjarje vërtet të rëndë që ka shokuar qytetarët dhe që kërkohet me insistim të zbardhet nga momenti në moment? Pse kaq e vështirë? Janë sekuestruar pamjet nga kamerat e sigurisë, të paktën këtë konfirmon policia. Ndërkohë që dyshimet janë se mund të jetë dhe një mitur tjetër i përfshirë, pra janë përdorur dy thika në atë përleshje të ndërmjet të miturve. Ende nuk është sqaruar itinerari që ka zgjedhur autori i dyshuar, që ka përshkuar për të larguar nga vendi i ngjarjes. Kush e mori në makinë, kush e shoqëroi në spital? Pse kaq shumë të pathëna? E para, na ka ardhur mirë kur prindi i Luisit, i djalit i cili është plagosur, ka hedhur dritë mbi ngjarjen. Ka dhënë disa deklarata, të cilat nuk ishin në shprehur më parë në deklaratat e policisë së shtetit shqiptar. Deklaratat e tij janë që të përfshirë në këtë ngjarje kanë qenë 5 persona. Ndërkohë që ne shohim që nga policia, nga deklarata e policisë, tregohet që janë përfshirë vetëm 4 persona. Pra një person nuk tregohet që është përfshirë në këtë ngjarje. E dyta, vjen edhe reagimi i shoqërisë dhe reagimi i prindërve vjen si pasojë e heshtjes dhe mos mbajtjes së përgjegjësisë të institucioneve të cilët janë përgjegjëse për të bërë një transparencë rreth ngjarjes. Nga diskutimi që kemi pasur dje me të dy prindërit, me prindërit e Martinit, të ndjerit Martinit, po edhe prindin e Luisit, atë ditën e premte, po themi, kur ka ndodhur ngjarja, ka pasur përplasje 3 ditë përpara se të ndodhte ngjarja e rëndë. Po. 3 ditë para se të ndodhte për ngjarje. Po edhe ditën e ngjarjes ka pasur 3 ngjarje të mëparshme. Fëmijët janë konfrontuar në orën 8 të mëngjesit, janë konfrontuar në orën 10:30 sërish në pushim të gjatë, dhe më pas janë konfrontuar edhe ku ka ndodhur ngjarja që ka ndruar jetë Martini. Pra, çfarë ka ndodhur me strukturat e institucionit arsimor? Pse nuk janë lajmëruar prindërit? Të njëjtën gjë e shprehin dhe prindërit. Pse nuk u lajmëruam ne për të menaxhuar situatën? Pse nuk është lajmëruar se PZ-ja e zonës, i cili duhet shkonte atje për të marrë dhe për të ndjekur rastin? Por kjo nuk është bërë transparente. Ne sot nuk kemi një hetim administrativ për sa i përket gjithë masave që janë marrë nga institucioni arsimor për të parandaluar atë çfarë ndodhi atë ditë. Në mungesë të kësaj transparencë dhe në mungesë të mbajtjes së përgjegjësisë së institucioneve, prindërit dalin dhe protestojnë, prindërit dalin dhe të kërkojnë që të mos përsëriten më situata të tilla në shkollat e fëmijëve tanë. Përpara se të kaloj tek avokat Cakrani, do doja t'ju bëja edhe një pyetje tjetër. Ju, avokat, keni kontaktuar edhe me prindrit e Martinit të ndjerë, por edhe me prindrit e autorit të dyshuar të kësaj ngjarjeje? Më vjen mirë që sot ka një lëvizje nga ana e prokurisë, e cila po shkon dhe t'i marri sërish deklaratën Luisit në ambjentet e spitalit. Që do të thotë reagimi djeshëm i shoqërisë, reagimi djeshëm i prindërve, kanë nxitur një lloj hetimi proaktiv nga ana e prokurorisë së çështjes. Mendoj dhe do doja që drejtësia të shkojë atje ku duhet, të paktën të jetë një formë ngushëllimi për prindërit e Martinit, të cilët
jam abitur ku i kam takuar dje që kanë gjetur një forcë për ta përballuar këtë ngjarje që mendoj se nëse do të ishin nuk do ta gjinin dot atë forcë. Pra e pakta gjë që mund të bëjnë institucionet shqiptare të vendosin drejtsinë dhe të jetë një lloj ngushëllimi për atë familje. Ju keni takuar edhe prindrit e autorit të dyshuar që po mjekohet në spital privat? Jo, me prindrit e autorit të dyshuar nuk kemi pasur kontakte, kemi pasur kontakte vetëm me prindrit e martirit dhe me prindin e Luisit, të cilët janë edhe dy fëmijë të cilët janë plagosur apo njëri kanë nga informacionet që ju keni marr avokat, duke qenë se jeni edhe një njeri i drejtësisë, besoj se keni patur kontakte edhe me kolegët tuaj. Kush është i mituri i pestë që fshihet dhe që nuk ka dalë ende të paktën në raportet e publikuara deri tani? Për kë bëhet fjalë? Në fakt ka një dokument të OPG-s i cili ka shkuar në vend ngjarje në momentin e parë, të cilët e ka përfshirë personat pestë në atë proces verbal. Pra ne kemi sot një dokument zyrtar nga ana e organit të hetimor që e ka përfshirë që në momentin e parë personin e pestë në këtë ngjarje. Kështu që po ti referohemi vetëm atij proces verbal që është proces verbal i parë në vend ngjarje. Mendoj që gjithë aktet që do të prodhohen më pas duhet patjetër që ta kenë nismën nga ai proces. Dhe rrjedhimisht është ky i mitur që mund të ketë përdorur edhe armën tjetër të ftohtë, edhe thikën tjetër? Luisi tregon që un jam të goditur nga dy persona. Në trupin e Martinit shprehet Luisi që sërish janë përdorur dy thika për goditje. Mjafton që organi hetimor dhe organi akuzës të kryejë ashtu siç duhet, në mënyrë të pandshme dhe në mënyrë transparente gjithë procedurën dhe mendohet se do të dalë dhe personi i dytë ashtu siç është në proces verbal. Po thjesht vetëm duhet që të jetë një proces i drejtë dhe transparent. Qartë. Ju falenderoj shumë avokat për të gjitha detajet që ndat me ne. Ju uroj ditë të mbarë. Avokat Sakrani. E kemi diskutuar edhe më parë këtë ngjarje vërtet të rëndë. Sigurisht që është një ngjarje që duhet zbardhur sa më shpejt dhe opinioni publik të informohet, duke qenë se të paktën informacionet që janë shpërndarë deri tani kanë qenë të cunguara, edhe kontradiktore hera herës. Ju keni informacionet çfarë ka ndodhur realisht, kush është ky i mitur që ruhet dhe nuk shfaqet në asnjë raport përveç raportit të parë, dokumentit të parë që është mbajtur fillimisht me një pas ngjarjes? Kjo është një nga ato ngjarje që ka tronditur rënd opinionin publik. Është një fëmijë i cili është vrarë në derën e shkollës. Prokuroria ka një procedurë që ka detyrimi ligjor që të japi informacione publikut për shkak të rëndësisë që ka kjo çështje, sepse mos harrojmë që sot në shkolla prindrit janë të tronditur, pra prindrit që kanë fëmijë në shkolla publike janë të tronditur, pra janë me frikë në zemër sepse fëmija i tyre mund të pështojë të njëjtin pas ose më dhe kështu që duke marrë parasysh këtë, them që organi procedurës deri më tash nuk ka zbardhur akoma 50% të ndaj dhe unë i bëra pyetjet në fillim, pra cili është itinerari që kanë ndjekur i dyshuari? Po. Është një person tjetër me thikë që ka goditur dhe ai po mbahet i fshehur nga policia dhe nga prokuroria. Duhet të kuptojmë diçka fjoni. Hetimet nuk i bën policia. Hetimet i drejton prokuroria. Dhe policia mund të shkojë në vendngjarje në momentin e parë, pastaj hetimet, çdo lloj veprimi procedural bëhet nga ana e organit të procedurës, nga prokuroria. Dhe unë nuk kam fare pse të merrem çfarë ta policia, çfarë nuk ta policia. Unë merrem me organin e procedurës, me prokurorinë, e cila deri sot nuk kanë dhënë asnjë informacion zyrtar për këtë ngjarje. Ne jemi mësuar që informacionet zyrtare i dëgjojmë gjithmonë nga policia, por në fakt nuk duhet t'i dëgjojmë nga policia, por duhet t'i dëgjojmë nga organi akuzës. Organi akuzës është një hije totale
dhe ka mbërthyer një ankth opinionin publik, thash opinioni publik, sidomos ata që kanë fëmijë sot në shkollat e Shqipërisë, që është një gjendje, është një gjendje alarmante, një gjendje akti çdo prind që ka sot fëmijën. Dhe prandaj them që duke marrë shkas nga kjo, mendoj edhe si profesionist, them që organi procedurës nuk ka lëvizur dhe nuk ka bërë asnjë veprim për të zbardhur të gjithë dinamikën dhe rrethanat e ngjarjes. Rrethanat e ngjarjes kanë ndodhur në oborrin e shkollës, kanë qenë një grup personash të cilën kanë goditur me thik. Jo vetëm se kanë qenë prezent, po kanë goditur dhe janë dyth mjetë e prerës dhe të mjetëve të ftohta, siç është thika, në trupin e tashmë të ndjerit, edhe në trupin e person e fëmis që është i plagosur në spital. Po, por pra, ende nuk dihet se kush është i mitur i tjetër që i ka përdorur këtë mjet prerës. I mitur i tjetër është personazh, është një fëmijë i personazhit të cili policia nuk do që ta bëj publike. Prokuroria nuk do që ta bëj publike për shkak të rëndësisë së personit apo të njerëzve që ka ky person. Prandaj kjo çështje është lënë në arrest. Mos harron diçka që është skandaloze, Fiori. Është skandaloze sepse nuk ka nisur Ministria e Arsimit nuk ka nisur një hetim të brendshëm. Shkolla nuk ka nisur një hetim të brendshëm. Kupton ju që shkolla nuk ka në faqen e saj për para 2 ditësh nuk ishte hedhur as bushllime për familje. Nuk ishte hedhur asnjë resht aty të thoshte të kërkonte ndjes familjes. Po kishte aty në shkollë lloj lloj statuse të Melogeta Manastilliun e me kryeministrin e kështu me radhë, dhe nuk kishte hedhur një status që të ngushëllon dhe familjen dhe apo të ndjerin e kështu me radhë ose të ndjerin atë shiritin e zisin zile zakonisht e faqet e institucioneve. Kështu edhe Ministria Arsimit nuk mbajti asi përgjegjësi, madje nuk i kanë shkuar në varrim, e dini që nuk i kanë shkuar në varrim, ti qoni një tuf lule fëmis, as Ministria Arsimit, as drejtori arsimore dhe as institucion tjetër i arsimit. E kanë lënë, më dhënë, e kanë lënë të çështje që të harroj. Besoj se ju kujtohet kur u vran, dy polis vran në një qytetar, disa vite më parë, ku shkoj aty kryeministri, si brëshëm, i vidhë pension, ma tje i dhane dhe i qek financiare e kështu me radhë. Pra na i them që kjo qështje është një qështje që duhet hetuar, sepse neglizhenca që ka sot institucionet që ka, nuk kërkojnë vetëm zbardhjen nga ana e organit të procedurës si që është prokuroria. Kërkojnë zbardhja edhe mënyrat me mjete administrative. Mjete administrative i përdorë Ministria Arsimit dhe Drejtoria Arsimore Rajonale, e cila duhet të ngrinë një grup që të shikojë çfarë ka ndodhur dhe kush janë. Si sa kohë kërkon, autopsia, avokat? Si? Autopsia, sa kohë kërkon që të dalë plot? Shiko, akti i parë është akti mjekoligjor që thikson përse rrethanat pse kanë ndërruar jetë. Pra është momenti i parë ku mjekoligjori dhjerë aktin dhe thotë ka ndruar jetë nga një goditje fatale kështu me radhë. Por mos ka rëndë në diçka që duhet ta përmend, Fiori, është që është skandaloze akoma. Ai fëmijë sot do të jetë nëse ato dy zonja që e quan, e shoqëruan të dera që së tuz, urgjeza që së tuz do të kishte marrë dhe do të kishte trajtuar atë dhe sot ai fëmijë do ishte gjallë mes nesh. Por mënyra asilja që pati urgjenca, e që së tuz duke transportuar disa kilometra lartë dhe që të trauma, është një tjetër një veprim që duhet të jetuar në organi procedurës. Si ka mundësi që mos të pranosh një fëmijë, një person, një qytetar, një njeri që të vjen të urgjenca dhe ti nuk e trajton për merë që një spital dhe transporton për një spital tjetër. Pra të gjitha këto e bërje këtë qështje shumë komplekse, pa tjetër dhe do kërkoj kohë edhe hetimi dhe zbardhja. Por, të gjitha këto e bëjmë e dritje që ne do të mbajmë mbërthyer edhe në debate, edhe në naturisht edhe në diskutime. Dhe kështu që mendoj që është një çështje shumë sensibil, që organi procedurës është shumë i avashëm dhe shumë i mbështet për vend tani për ta zbardhur këtë ngjarje dhe personat që kanë qenë aty, ata që kanë iniciuar ose ata që kam goditur mbi të djerin apo mbi djali tjetër që sot është në luftë për jetën në spital. Avokat, do kalojmë tek një
tjetër ngjarje, një operacion le të themi i përmasave vërtet të mëdha i SPAK, është kryer ditën e djeshme, shumë urdhër arreste, ndërkohë që unë do të ftoja në bisedë edhe ekspertin e sigurisë, ish drejtuesin e policisë, zotin Arben Hajdar Mataj. Përshëndetje zoti Hajdar Mataj, kënaqësit ju kem në Breaking. Mirëmëngjes, faleminderit. SPAK ditën e djeshme ka goditur një organizatë kriminale, bosët e antarës së cilës dyshohet të jenë favorizuar nga persona të drejtësisë, zyrtarë të policisë, madje të përfshirë ka patur edhe gazetar. 18 urdhër arreste janë ekzekutuar vetëm ditën e djeshme. Atëherë, po, ju dëgjoj. Do doja një koment tuajin. Zoti Hajdar Mataj, më dëgjon? Komentin, ja, thash po si po si thamë. Jo, po. Dëgjo, unë mendoj që du të po në dy rafshe kjo gjë. Në radhë të parë, çdo lloj goditje që bën SPAK, policia, edhe institucionet e tjera, si që mund tjenë, po them, tatimet, pastrimi parave, pra kundër çdo lloj grupi kriminal, ose organizate kriminale, është gjë e mirë dhe është ndobi të interesit të qytetarëve. Kjo është pjesa e mirë, them unë, që ka ndodhë ky lloj operacioni. Po prapë, gjë e mirë që është sepse në klasifikimin që ka bërë këtë radhë SPAK, dhe është hera e parë që bën klasifikimin për një organizatë të mirëfillt kriminale që ka ndryshuar nga grupet kriminale. Pra, tjetër strukturë ka një organizatë kriminale, është nivel më të lartë të veprimtarisë kriminale se sa një grup, çfarë do të jetë, ose grupi thjesht ose grupi strukturuar. Në këtë sens, të thotë akuza që ka ngrit, po prapo është për të vlerësuar nëse janë elementet, sepse pastaj është çështje procedure që nuk u intereson edhe shumë qytetarëve, sa është çështje kur ballafaqohet në gjykatë. Këto janë ato anë pozitive që unë shof në këtë gjodhe dhe vlerësoj në aspektin pozitiv që do lloj goditje që bohët, që do lloj forme qoftë ajo. Por, unë jam pak se thush kritik ose skeptik në mënyra se si na serviret ne si qytetarë dhe thotë këto lloj veprimesh. Sepse kemi 11 urdhër ashtu, kemi 21 urdhër arresti dhe nuk marrim vesh se përveç 3-4 personave që janë bërë me di kush është arrestuar dhe kush nuk arrestuar. Nga këta 3-4 kemi... Cilat janë ekzekutuar, pra cilat masa? Pikrisht, njëri ka qenë burg, tjetëri po prap ka qenë me moshtë rënguse në arrest shtëpie dhe dy gazetarë po prap që edhe ata ka një moshtë rënguse, pra... Në kuptimin e cilësis të veprimeve, pastaj të le për dëshirur dhe mënyra se si na serviret ne, si opinion publik, se qëfar për bëhat. Pra, kur analizohet, qëtë e qëtë, nuk ka ndonjë, se tush, ndonjë gjohë që tjetë ka që entuziasme, mënyra se si na serviret kjo dhe. Në këte pjesë, ne cilëm shamull sa të dush, prap, kemi rastin që kishim 54 vjetë të arrestuar dhe përfundum me 70 vjetë të cilët ishin të arrestuar. Sëpse ishin larguar. Po për tani. Shumica e të ishin larguar, këptoj. Unë po të them, anë e mirë është sepse në momentin që është një urdhër arresti, pa vazhdisht se je kap dhe si kap, ajo do të ndjekë ku do t'jesh. Më kupton, kjo është gjoja e mirë, pra, që në qovë se goditet, por njëra se si serviret, pra, unë më ndoj që gjoja du t'jenë normal. T'ju thut publikut njërë normale, nuk ka skepsi ju thut pompozitete, sepse ta një njerëzit e kuptojnë, këto jetojnë, po e shofin, pra. Në qovë se ti e mbi vlerëson këte gjo, pas ta e hum dhe vlerat rale që ka, mendojnë. Avokat, do doja ta komentonim pak bashk, pra... Zoti Hajdar Mataj sa po tha që ai që konsiderohet si një operacion shumë i bujshëm, në fakt nuk rezulton kështu sepse nuk ka informacion se ndaj kujt është ekzekutuar masa e sigurisë. Ne dim që tashmë ka një mas shtrënguese për ish gjyqtare në pajtime Fetau, e cila ndodhe në arrest shtëpie në kuadrë të aksionit Plumbi Art 2, e tashmë
ka një tjetër mas, shohim që bota e krimit ka qenë të jetë e lidhur me persona që kanë qenë pjesë e sistemit të drejtësisë. Kemi dëgjuar edhe histori të stilit mafios ku janë porositur edhe ekzekutime të gazetarve, pra një ngjarje le të themi surreale. Jori, ju thatë pak më parë që janë 21 flet aresti. Po. Okej, okay, flet aresti mund të jenë dhe 121. Problemi i qëndron që unë është ku jam të arrestuarit, sepse ne nuk shikojmë të arrestuar, ose më sakt persona jo të arrestuar, por me masa sigurimi tjera. Tani, ju them diçka tjetër. Unë e shikoj si avokat dhe shikoj më tepër një operacion propagandistik se sa një operacion real. Nëse paska qenë kjo operacion për të dhënë masë sigurimi për dy gazetarë, kolegët tuaj, mua më duket shumë qesharak. Nëse paska qenë kjo operacion për të dhënë masë, për të dyshuar masën e sigurimi nga aresti në shtëpi, një ish gjyqtare, e apo na edhe në arrest me burgë, atë prapë duket propagandistik, apo gjyqtari tjetër këtu me radhë. Ky është operacion, okay, ky është operacion natyrisht që nuk është operacion i bërë nga strukturat e me mjete proaktive nga struktura posaçme SPAK-u, është një operacion që ka brenda përgjime që ka ardhur nga organet rrisbatuese të vendeve partnere, të cilat SPAK-u i ka aty, janë 1 milion faqe, i ka aty dhe ky operacion është më i gjerë sepse ka emra personazhesh që sot janë e akoma në funksione qoftë politike, qoftë në sistemin e drejtësisë. Unë do ta gëzoja, minimumi që mund të bëja, ishte kjo që nëse Zoti Dumani, ato emra që ka atje të kolegëve vet, apo edhe të atyre gjyqtarve që i di shumë mirë Zoti Dumani kush dhe Zoti Mara që kanë marrë përsi për të operacion, t'i shkoni dhe në fund dhe të arrestonin apo të merri masa sigurimi edhe për ata persona. Ky, aty janë emra shumë të rëndësishëm, Fiori, janë emra të politikës të rëndësishëm, ka të drejtësisë, që aty në, që unë nuk e di se si SPAK-u do dali nesër, apo sot, apo nuk e di kur do dali me një prononcim, sepse të bësh operacion, me 21 të ndaluar, apo të arrestuar, duhet minimumi që ti ta informosh publikun. Sepse je një institucion i cili ka publiku, për publiku ka një interes shumë të madh. Dhe kështu që ta lësh këtë me dy gazetar të me masa sigurimi edhe dy gjyqtar, më duket shumë propagandistik dhe shumë qesharak. Unë jam në pritje që SPAK-u sot të dali prokurori që ndjek hetimet, që drejton hetimet, të japi me të shpjegoj qytetarëve për aq sa është e mundur lidhur me operacionin dhe detajet e operacionit dhe të thotë nëse ky operacion vazhdon me emra të tjerë po ne për shkak të sekretit hetimor nuk mundet i bëjmë publike dhe kështu që kjo do ishte do merrte një rrugtim zyrtar. Deri tani jemi thjesht një operacion propagandistik që Zoti Dumani pas daljes publike që bëri i duhesht pa tjetër që të justifikonte ato pyetje që la enigëm nga kolegu jo i nderuar të RTSH-ja, dhe kështu që unë mendoj që përveç e propagandës nuk kishte asnjë gjë. Ju thoni që ka edhe persona dhe eksponent të rëndësishëm të politikës? Pa tjetër, sepse ka është qiko, nëse SPAK-u e pret të vijimin e operacionit aty ku del politikani, ose ku del prokurori, prokurisë posaçme, o ku del gjyqtari i gjykatës posaçme, mua si avokat po edhe publiku kërkon interes, sepse në ato përgjime të atyre gjyqtarve, flitet kështu, ja bëra nderin herën e parë, ja bëra pa lektot, sepse mu fut taulandu, nuk e se ka me një taulandu të tjetër, si shë politikanë. Dhe herë e ty thot, unë nuk ja bëjmë më pa lek, pa pagesë thot. Kështu që, unë mendoj që interesi publikut është që prokurori të dali të shpjegoj, nëse operacioni është në vijim dhe do ketë ndalime edhe masa sigurimit të tjera, apo kjo operacion ndalon këtu. Kjo është ajo që ne kërkojmë nga prokuroria posaçme. Pastaj se kush do jenë masat e arrestit, unë nuk jam për arreste me burg, masa ekstreme, unë jam që çdo kush të hetohet
Po them të gjithë jetojnë nëse ty shërë që ka bërë një vepër penale. Pastaj masat e sigurimit janë që tjetër. Zotja Ajder Mataj, nga zbërthimi i Sky ECC, sigurisht ka patur, le të themi, zbulime spektakolare dhe gjithashtu janë lëshuar 19 urdhra aresti. Madje kemi parë gjykatës që kanë porositur edhe ekzekutimin e gazetarëve, vetëm sepse këta të fundit kanë denoncuar aktet e tyre korruptive. Kjo është vërtet diçka tejet e rëndë. Natyrisht që është tejet e rëndë. Fati mirë i jonë është që ekzistojnë të lloj përgjimesh, sepse bëhen më të besueshme për qytetarët, por ne që kemi mundësi të komunikojmë në media i themi këto nuk po bëhemi të besueshëm, sepse ne kemi thënë prej kohësh që të paktën unë policinë e shtetit kam thënë që ka pas persona të dënuar me vendim gjykate në shtetin italian dhe është bërë drejtori i policisë qarkut dhe kaq kemi mundësi për të thënë fjalën, por faktet tani që po dalin është gjë e mirë, jo thjesht si vërtetohet që ato që mund të kenë thënë unë ose avokati i nderuar, por problemi është që tani po merret vesh se realisht çfarë po ndodh në gjithë klasën politike, në gjithë strukturat lizbatuese dhe nuk është imun asë po them gjykata, nuk është imun as prokuroria, sepse ne gjithmonë kem godit ose kem qurë ose kem përcjell të opinioni publik që vetëm policia e shtetit është inkriminuar. Unë më herët kam cituar personalisht që nuk du të ngutemi kur themi për dekonspirim të operacioneve të spakut, nuk du të ngutemi të themi që dekonspirimin e ka bërë vetëm policia. Sepse, para se të shkojë tek policia, për të kryer veprimet përfundimtare si mas kodit procedurës, ato kalojnë në dorën e prokurorit, të oficerit BKH-s, kalojnë tek gjykata për të marrë vendimin, çfarë forme do merret arresta, çfarë ajo si do përcaktohet dhe pastaj shkon tek policia. Dhe njerëzit në hera rezultojnë që janë larguar dhe nuk janë arrestuar për para se të shkojnë fletët e arrestit tek policia për ekzekutim. Pra, kjo nuk do të thotë që gjithmonë policia, jo që unë du të amroj ose se ajo ka fajet e veta sa të dush, por fatkesia është se këtu i tërë sistemi është inkriminuar. Pra, të arrije që një gjyqtar, imagino, një gjyqtar, që fa dëlloj nivelli, që fa dëlloj kohë, që të porosis një vrasje për shkak të një emisioni, kjo është kulmi, dhe nuk di se çfarë komenti t'i bëjmë dhe nuk mendoj që ka si njëri asë lloj komenti pra. Ose një prokuror që të bëj pazare, ku di unë të fusi këtë në burg për logorit ati, të zjeri këtë në burg për logorit ati. Këto janë ekstreme të pa di gjura ndëjherë. Shri që është shumë problem. Por, do në zoti që gjërat pastaj të vinë avash-avash të vendit tyre dhe të zjidhen avash-avash. Unë ju falenderoj shumë për pjesëmarrjen në Breaking dhe për të gjitha informacionet dhe opinionet që ndatë me ne. Kënaqësi biseda me ju, ju uroj një ditë sa më të mbarë. Mirupafshim. Kalojmë në publicitet. Ande.